Ish-studentët të dhjetorit të viteve 90 që u ngritën kundër sistemit komunist dhe kontribuan për vendosjen e demokracisë në Shqipëri, por pamundur të ishin pjesë e ndërtimit të saj, sot pas 25 vitesh shohin se vendi ndodhet shumë larg nga ajo që ata aspironin. Njëri nga ish-drejtuesit kryesor të televizjes së dhjetorit 90, Shenasi Rama, ish-studenti e kësaj televizie Valbona Karanxha dhe doktorant i shkencave politike në Universitetin e New Yorkut në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Grid Roy, të cilët prej vitesh jetojnë dhe punojnë në Amerikë, konstatojnë se vendi ka mbetur peng i një rrethi të ngushtë njerëzish që orientojnë zhvillimet politike dhe ato ekonomike sipas interesave të tyre personale. Idealet e studentëve të dhjetorit nuk janë vënë në jetë, ajo për cilën ata u ndeshën nuk është zbatuar. Shqipëria sot është një shtet vetëm në duke demokratik, por ai është një shtet i cili sundohet nga një kast oligarkike, kleptokratike, e cila e bazon veprimin e vetë në mendësinë kriminale dhe në korrupsionin masiv. Objektivi i kësaj parie është ai pasurimit shpejt me të gjitha metodat dhe sistemi i kaluar monist është zëvëndësuar nga një sistem i cili ekziston vetëm në mendjet e Paris Tiranës, është një sistemi një kapitalizmit egër pa kode, pa norma, pa rregulla, ku më i forti është edhe ai që vjen në pushtet, është një kapitalizëm engelsian, të cilin nuk e gjejmë kurkund në vendet e ndryshme, jo vetëm të rajonit, po dhe të botës. Pra është një rast unik. Nuk është se kemi fituar liri, po kemi kaluar nga një lloj skllavërie në një lloj skllavërie tjetër, sepse me këtë pari shteti shqiptar është i brisht. Kjo pari na ka çuar her pas here drejt përplasjeve shoqërore. Kjo pari e shfrytëzon shqiptarin dhe nuk e njehson atë si vlerë apo si pjesë e kombit shqiptar. Kjo pari mendon vetëm për vete dhe si e tillë është destinuar të dështojë ashtu siç po konstatojnë për ditë më tepër edhe pjesëtarët e saj. Ndeshemi ditë për ditë me një realitet i cili është kundrejt, është ndryshe nga ai që aspironim ne 25 vjet më përpara. Është ndërtuar një klas politike të cilën ne kemi quajtur në studimet tona dhe në librat tona paria, e cila nuk është gjë tjetër veç se një grupim politik pa asnjë ideologji, e cila i përket të gjitha partive ose pjesës më të madhe të partive politike, e cila dikton jetën ekonomike, politike, financiare, kulturore, shoqërore të vendit dhe gjitha strukturat e vendit. Janë krijuar sisteme të jetë të korruptuara, sisteme kaotike. Shqipëria sot për sot është një organizat e cila është jashtë kontrollit, që ne e quajmë xhungël politike. Nuk ka as pak tipare humane, nuk ka as pak tipare njerëzore e cila vjet në shërbim të popullit shqiptar si brenda territorit Shqipërisë, në emigracion dhe në gjitha trevat e Shqipërisë. Ne shpresonim që do të arrinim që të ndërtonim një shtet kom modern. Megjithatë, paria e Tiranës, një grupim shumë i ngushtë i individësh që kontrollonin shtetin, por edhe kishin DNA si funksionon shtetet, zgjodhi të ndërtonte, siç e tha kolegu më parë, rrugën e një kapitalizmit egër, katonar, pa kode, pa norma e tjera. Edhe rezultati është kjo që ne quajmë rrethi i ferrit, një vend cilin ke një oligarki politike, ekonomike e tjera, ke një grupim i cili kontrollon me dorë të hekurt ekonominë, politikën e gjitha, edhe ke, domethënë, 4% popullsisë që zotëron përmi 90% pasurisë në këtë vend. Edhe problemi është se gjendja tashmë është e pashpresë. Sistemi nuk funksionon më, nuk ka të ardhur nga emigrantët, vendi është pashpresë, brezi i ri nuk ka të ardhme, gjendja shtetit kritike, nuk ke ekonomi, borgji jashtëm është rritur në mënyrë katastrofale dhe varësia nga interesat e tjera është tetë e dallueshme, edhe shqiptarët sot gjenden krejt pa shpresë dhe në buzë një katastrofe tjetër që shumë shpejt edhe me pak lehtësi, me pak manipulim nga grupet ekstremiste, mundet me u kthy një luftë civile. Edhe ajo që e marrë këtë luftë pa shpërthy është besimi që një do të bëhet mirë, e dyta se nuk duam një 97 tjetër. Por siç po shkojnë gjanat, ajo 97 e përplasje popullore është ujse e pavitushme. Këto përfundime intelektuale të forumit rrethi i ferrit, Shenasi Rama, Karanxha dhe Roy i kanë nxjerr nga studimet e tyre konkrete mbi tranzicionin shqiptar. Ata sugjerojnë edhe instrumentet përmes të cilave mund të ndryshojë sistemi i sotëm politik, i cili sipas tyre do të shmangte kolapsin, drejt të cilit po e çon Shqipërinë paria e Tiranës.
Gjidhja e vetme dhe zgjidhja e duhur për shqiptarët është një shtet I bazuar në ideologjinë e shtetit komp, duhet një shtet I cili është demokratik, I cili për zgjedhjen e drejtuesve e kanë mënyrë demokratike, por në të njëjtën kohë që ka shtrëngesa shumë të forta për sjelljen e drejtuesve të shtetit, duhet një shtet I cili favorizon një ekonomi me bazë kombëtare dhe që mbron shtresat e varfra, duhet një shtet që vendos shtetin e ligjit, pra me drejtësi jo vetëm me drejtësi për parinë, por me drejtësi për të gjithë qytetarët, ku gjithë secili të jetë I barabartë përpara ligjit, dhe duhet një shtet I cili të shërbejë interesave kombëtare dhe në politikën e vet jashtme, të vendosin qendër interesat kombëtare të shqiptarëve. Zgjidhja konkrete është krijimi I shtetit të ligjit, krijimi I një shteti komb I cili do mbrojë interesat e çdo shqiptari brenda territorit dhe jashtë territorit të Shqipërisë. Ne kërkojmë që të ndërtohet një ekonomi e cilat mbështes prodhuesin kombëtar, të ndërtojmë sisteme të edukimit, mbrojtjes për fëmijët, moshat e treta e tjera, edhe mi të gjitha të kemi ndryshimet kushtetuese që na lejojnë me pas një shtet normal, një sistem zgjedhor I cili të jetë proporcional me struktura partijake që reflektojnë këto vlera. Shteti ligjor që është thelbi I problemit edhe me këtë lidhet edhe nevoja vendosjes dënimit me vdekje, krijimit një gjykate speciale e cila do të përbëhet nga njerëz të zgjedhur, të betuar, edhe të cilët janë të majtur si parasysh, domethënë sjellja e tyre kontrollueshme nga strukturat forta ligjore, por mas një mandati të caktuar do të jenë klir me ik dikon me një pension të përjetshëm. Është e vetmja mënyrë që ne kemi sot këtu. Kjo do të mrihet nëpërmjet ndërgjegjësimit masave popullore, përçafimit një platforme politike që u shërben gjithë shqiptarëve, përpjekjes për të fituar kontrollin mbi shtetin dhe për të ndrur rregullat e lojës me mënyrë sa më demokratike. Grupimi intelektual I forumit Rrethi I Ferrit në kuadër të përkujtimit televizie studentore të 8 dhjetorit 1990 ka zhvilluar një sër aktivitetesh në qytete të ndryshme të vendit, duke përçuar idetë tyre për transformimin e Shqipërisë sipas standardeve evropiane.